Për herë të parë formacioni më i mirë i javës ka një shtrirje të madhe skuadrash. Në 11-shi virtual kemi lojtarë nga 7 skuadra të kategorisë superiore. Në portë rikthehet portieri i Laçit Vashaku, që me pritjet e tij ka qenë pjesë e suksesit të bardhezinjve ndaj Dinamos. Bashkë me të një vend në formacion meriton dhe Buljan, që është vendosur në të djathtë të mbrojtjes. Në të majtë është serbi Gvozdenovic, që me grintën e tij ka dhënë gjallëri lojës së Tiranës. Në qendër janë Sheta dhe Rajovic. Mbrojtësi i Teutës ka qenë i saktë gjatë gjithë takimit, dhe nëse nuk do të ishte ai goli i Vishajt në minutën e 88, merita e barazimit do të ishte e gjitha për të. Të njëjtën performancë bëri dhe Rajovic, dhe nëse Vllaznia nuk humbi takimin, meritë të madhe ka dhe malazezi. Përpara mbrojtjes është Lena, katalizatori i lojës së Flamurtarit. Ndaj Besës ishte perfekt në detyrat mbrojtëse, por dhe ato sulmuese, duke pasur meritën më të madhe te goli i parë. Në të djathtë të mesfushës nuk mund të mungojë Progni që me dy golshin e tij solli emocione të mëdha në Vlorë. Në krahun tjetër është Muçollari që me lojën dhe golin e tij dhuroi një pikë të vyer Kastriotit në luftën për mbijetesë. Sulmi i përket tre lojtarëve nga skuadra të ndryshme. Hyka që është grumbulluar me kombëtaren, falë golit të tij vendoset në të majtë të sulmit. Në të djathtë është argjentinasi Sosa, që po njeh rritje të formës së tij nga java në javë. Maja e sulmit i takon Xhevahir Sukaj që me lojën e zhvilluar po lë në hije veteranin Sinani. Edhe këtë javë trajneri i këtij formacioni është Stavri Nica, që udhëhoqi skuadrën e Laçit në suksesin ndaj Dinamos. Në fund, lojtari më i mirë i këtij formacioni vlerësohet Progni, që ndaj Besës dhuron dy perla të denja për kompeticione të një niveli më të lartë.